E, ta është të dashë shikues, jemi rikthyer bashkë me Erën, se na ka njësë mohabetin, kështë prej fillimit. Era na vjen nga klubi Rotaract Ulpiana, me të cilën kena jo folë ma gjërësështë dhe antarësimit në Rotaract Europe. Erë, mirë më njësë, mirë si kjartë. Fajnë derës, që mirë se gjeta. Vetë që të pjesë lezova, se s'ku du me lezuma, se du me hi mohabet, se ma mirë. Qysh patë mohabet dhere sa u këthim këtë. Po. Erë, a na dregon, apo lodhë në qysh një dukalu në klubin e juj ma të mirë në botë? Shumë mirë jemi të kalu, tash kemi edhe projekte të shumë ta si të mës, tash për fejsat e fund vitet, po deri tash është të nashku shumë mirë puna, mu lodhë, nuk lodhëme për deri sa e boj me vullnetë me dashni, kështë që... Fantastike, kjo, a nga të regëm për këtë shikusit, që jenë duke nga po tash, edhe nuk e ka një denë si qka është Rotaract Club Prishtina, a më në me nga të regu pak ma sakt se qka është Rotaract Club? Kisha do ashtë një arë më lidhë me të regu që ka Rotaria, që është një organizat prej... që është një organizat e cila ka në përmi se 46.000 klube në gjithë botën, ku qëllimi tyne është e mira në komunitet, dhe me thonë është organizat shërbyse. Rotarakti është për moshat 18 deri në 30 vjeç, ku gjithashtu është një organizatë shërbyse, një ECE Rotaria, ku bashkëpunojnë për projekte të ndryshme, për implementimin e aktiviteteve të ndryshme, ku qëllimi edhe fokusi kryesori i Rotarisë ose i antarëve në Rotarie dhe Rotarakt është me bo mirë për komunitetin, të bo mirë për vetën. Ok, dhe me thonë, ideja, këtë ideja e klubit është për me bo mirë për komunitetin, edhe për vetën, për të dy pjesë, dhe të është me japë matë mirën prej vetës për komunitetin edhe për antartë të komunitetin të vëndon, një kosështë. Së fund me jeni pranu në Rotaract Europe, qëka dhe me thonë kjo për klubin e Rotaractit në Prishtin? Në fakt kjo nuk do me thonë vishë për klubin e Rotaractit në Prishtinë, do me thonë për krejt Kosovën, për krejt Rotaractorët në Kosovë që janë. Rotaract Europe është themelu para 35 viteve, kurse Rotaract i parë në Kosovë është themelu në 2010-ën. Kështu që ma në fund ardhë edhe neve mundësia më kom pjesë e Evropës. Kështu që një 10 vjetore ka më majtë men prej rëtarianve edhe rëtaraktorve, se një dite madhe për neve që jemi pranu në Evropë. Do tëtë, kjo tash do të me thonë, me qenë se vështë jeni pranu në Rotary Europe, do tëtë që mundeni me shkombi ide, plane me Evropën? Po, realisht, tash mundemi me bashkëpunu me klube tjera në Evropë, qofë me antë projekteve, me aktivitete, gjithashtu friendship exchange mundemi me bo, do me thonë vizita misie, do me thonë kjo është e mira, po besoj edhe për gjithë të rinjtë të Kosovës. A është e hapur për shumë mundësia për se cilin do me konë pjesë e Rotaractit? Po, edhe sot kisha do është me shfrytëzu rastin, me i thirë të gjithë të rinjtë të Kosovës, me u bo pjesë e kësaj organizate, përveç që bojnë mirë në komunitetin ku jetojnë, ata i bojnë mirë edhe vetës, ku mësojnë shumë për leadership e para, e dyta ju bjenë takime me u njëftu me njerë që jenë lider në fuqat e tyne, po besoj që kjo i shko një mundësi shumë e mirë për gjithë të rinë në Kosovë. Për ndryshe neve mundën me nga gjithë në rjetet sociale, në Facebook, në Instagram, ose edhe mu personalisht, e unë i kësha drejtu në për gjithë klub që është e përshtachëm. E sa klube janë kitë Kosovën? 7, po? 8. Për momentin jemi 8 klube në krejtë Kosovën. 8 klube në krejtë Kosovën. Se cili klube ka kryetarin, mandej... Po. Dhe me thonë është borde, kryetari, sekretari, thesartari, për ndryshë arkatari. Qyshtë? Dhe thotë, ka gjaj e bukur kjo pjesa e kështu. Tregove që do të me u shkru për mes rriteve sociale, për me marë pjesë, a do të me pasë në ndonjë background, ose në ndonjë CV, ata personat që dojnë me marë pjesë, ose me konë antarë të grupit, apo mujnë marë vetëm si vullnetarë? Jo, realisht i kemi disa regula ku në fakt gjithdo klub i ka regulat e veta, për në shumicën e klubeve funksionën ku antarë të ri vinë tri takime, mas tri takimeve
e shikojnë a pju pëlqen, a s'pju pëlqen, ideja. Mas tri takimeve bëhen votimet prej antuarve para prak, edhe votimet du në marrë 100% pro për me u bo pjesë e klubit. Do me thonë, du në më konë 100%. Krejt me konë pro, për ndryshe s'mundesh. Krejt du në më konë pro, jo, për ndryshe nuk mundesh. Shka që strekt është ta? Strekt për dhe e bukur, një kësështë. Po, se kur i merë 100%, do të të se cili aty... E ka aprovu prezencën tonë, edhe është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Okej, ti si Era, a mundesh me atribu pak eksperiencën tonë në Rotaract? Ku ke fillu në Rotaract, që ishën kona të ditë të para, edhe tash edhe planet e Rotaractit për vitin 2024, për shkak se Rotaracti sigurisht në 2023 ka bërë shumë. Po. Kim në kalëzu edhe këto? Po, vishë mërë për veti kalëzëm. Unë jëmë bërë pjesë e Rotara Club Prishtina Ulpiona para 2 viteve, për bërë në vitin 2020, ku... Në fakt, 2022 për bërë, okej, 2022. Ku eksperienca jam, u konë shumë e mirë, për deri soa kom do shumë me kontribu në komunitet, ku kom su shumë për vetën, kom su shumë për rrethën tam, kom su shumë për vendin tam. Krejt këto ma ka ofru mundësin në Rotaracti, me u taku me njerës të ndryshëm, me kuptu ma shumë qysh funksionojnë klube tjera ose pun tjera në vendin tonë, ma mirë me thonë, se në përzesi. Me anë të aktiviteteve, e mira e Rotaris në përzesi është që me anë të aktiviteteve, te njëhësh mirë të e bo qatë punë, ose qatë projekt, ose qatë aktivitet. Edhe është një tjetër ndjenjë kur nuk paguësh, po e bën pëse të vjanë me bo, e vërtet, e bën pëse të vjanë, ose e bën prej shpirtit, edhe e kini përmbushje tjetër, do me thonë. është tjetër nivell, ajo ndjenjë që mundësh me përjetu. është super e bukur ajo, unë e kom përjetu një herë me kontribu për Rotaractin, në këtë formë edhe konë amazing. Dhe nga mi pohëm 100%. 100% vota dushme pas. Dhe nga me nga sforë me bu fushot para të gjithë vërë atë. Para prakisht. Me dojnë me se cilin e pini kofë e pak mja. Po, po, do të gjithë në vëndë. Që me e këtë të po e në kështë. Unë ta që e stani një kofë, se një drejnë këtë varët me këndë që shmonë është mjamë. Për një po. A nga dregën 2023 që ka ndodhë me Rotaractin, qëfar projekti ka pas? Njërë tash projekte, që ka zgotje do në që? Në 2023-ën, mëna mas pari me fillu me një projekt që është big. Është Rotariani Podcast, ku ideja e Rotarianit Podcast është promovimi në media, do me thonë, për Rotarin, ku gjithë ftumë që janë vetëm Rotarian, ku ata të regojnë kontributin e tyne që e kam bënë në Rotari, të regojnë për projektet e tyne, të regojnë për planet që i kanë në të ardhmen, në Rotari e kom fjallën. Do me thonë që kjo është ideja e podcastit, ku për moment në është të ecë shumë mirë, është i pari podcast jo veshën Kosovë, për në krejtë rajonin, sa i përket Rotaris, është që klubi jo në kanë marë përsi për si projekt, po me ndimën e Rotary Club Prishtina Ulpiona, do me thonë. Gjithmonë, në nështë të përmërsa. E 2024, qëtash, qëfar projekti ju prejse në vitin 2024, qëfar plane keni për vitin 2024? Për vitin 2024 kemi plane me bo bashkëpunime me vendet tjera, do me thonë me vendet në Evropë për deri sa vise jemi pranu, aktivitete me ta, vizitat të ndryshme, tasha dhe me liberalizimin e vizave, besoj që kemi me pas ma të letë, me u thu se zakonirë, sërë kemi pas projekte, u duft, mi u thonë, hajde një u këtu e na vina vitin tjetër, të resat liberalizohen. Se këna pak rullem e vizame. Po, tash besoj kemi me pas ma të letë dhe pjesën e uftimet, qëto kanë më konë planet, tona për këtë vetë. Okej, amazing. Gjithashtu këtë vetë se javlen me u cekë, i kemi pas edhe dy projekte tjera, ku e para ka qenë kemi që dhurata për fëmit në klinikën onkologjike, pediatrike, do me thonë për vitin e ri, që e presen atë natën e vitit ri. Projekt tjetër në bashkëpunim me Rotary Club Prishtina Ulpiona ka qenë edhe
dhuratat për fëmijët me autizëm, që na kanë përmbush edhe neve këto projekte shumë, edhe jemi konë shumë t'lumtur që i kemi marrë për sipër, do me thonë se është tjetër ndjenjë. Sa e bukur kjo, faleminderit shumë Era, faleminderit ty edhe krejt rëtarianve të Kosovës, dhe jo vetëm, për krejt këto plane, këto ide të bukura që i bën edhe që kontribuani për, për vendin tonë. Shumë faleminderit. Enor, vetë edhe një sa në kisha dosh. Hajde se pëm tute, se... Këtë vit jemi në prag të bashkimit kombëtar gjithashtu. Do me thonë themelimit të distriktit Kosovë-Shqipëri. 2485 e kemi distriktin, ku tash mundemi me llogaritë si një vend, një. Qysh, shpirtnisht jemi llogaritë gjithmonë, vetë tash ma në fund tamam. Tash do ta rikthehemi në puna bashkën komplet. Po, edhe na kena qef me quajtë si distrikti shqiptar, ma mirë. E, qatë ju në li. Qatë të mirë presim, besoj që më nëshë në animu me kontribu. Qatë erë po. Qatë të pretëm, e, amazing ka kjo, më tërqie dhe fantastike ka kjo bashkimi i rotarisë të Shqipërisë dhe të Kosovës. Fen. Ideja ku i nga nuk e di, po amazing. Gjithë dhe këtu, alër kejtë kontribuaj. Bravo, i po. Era, falim derit shumë edhe njëra. Falim derit juve. Ishte knatësi. Shumë falim derit. Nuk nësha shumë. E tash, tash dashë shikues, ne po ja kalojmë linjen jetës se, që ka kome në kalëzua ajo, veç ajo edhe. Faleminderit Enore, ndërsa tani erdhi koha të ndjekim një material të cilin na e sjell gazetarja Rona Marko mbi problemet e ngrënjes tek fëmijët, i cili po sjell sfida të mëdha për shëndetin dhe mirëqenien e tyre. Efektet e mosngrënjes po shfaqen edhe më shumë pasoja, duke nisur nga mungesa e